Serbia I ka thënë KFOR-it se është e pakënaqur me avancimin e forcës së sigurisë së Kosovës në ushtri. Kjo, sipas shefit të shtabit të përgjithshëm të ushtrisë së Serbisë, generalit Milan Mojsilović, është në kundërshtim me rezolutën 1244 të Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, e po ashtu edhe me, siç tha, të gjitha marrëveshjet e nënshkruara, duke I cilësuar ato si aktivitete provokuese, të cilat sipas tij ndikojnë negativisht në sigurinë në Kosovë dhe në rajon. Këto fjalë të rrepta në lidhje me FSK-n, ai ja tha komandantit të KFOR-it Ozkan Ulutash, gjatë një vizite që ky I fundit bëri në Serbi javën e kaluar. Në një intervistë me medie serbe në Beograd, generali turk I NATO-s ka thënë se nuk është mandatin e KFOR-it të merret me blerjet e armatimit që po bën FSK-ja, ndërsa ka përmendur se transformimi I saj ka nisur më 2014 dhe se po bëhet me mbështetjen e disa vendeve në baza bilaterale dhe të ndërsjella. Takimi Mojsilović-Ulutash ndodhi para nisjes së zbatimit nga ana e Kosovës të ligjeve për të huajt dhe atë për makinat, në lidhje me të cilat Mojsilović shfaqi kritika e pakënaqësi. Duke I quajtur ato të tontestuara, generali serb I kërkoi Ulutashit që KFOR-i të shtojë, siç tha, vigjilencën, pasi situata në Kosovë sipas tij është e ndjeshme dhe e brisht. Për këtë arsye, është jashtëzakonisht e rëndësishme që forcat ndërkombëtare të sigurisë, si e vetmja formacion I armatosur legjitim në Kosovë, të rrisin vigjilencën dhe të ndërmarrin masat e nevojshme për ruajtjen e paqes dhe stabilitetit, si dhe për mbrojtjen e serbëve si pjesa më e rrezikuar e popullsisë, ka thënë Mojsilović. Por Ulutash, në intervistën e përmendur, ka lënë të kuptohet se nuk është ashtu siç tha Mojsilović, pasi ka deklaruar se KFOR-i nuk ka mandat për të vendosur rend dhe për të përforcuar ligjin. Po ashtu, ai ka thënë që situata e sigurisë në Kosovë është e qetë, posaçërisht në veri, dhe se nuk ka vërejtur ndonjë ndryshim signifikant në lidhje me të kohëve të fundit. Megjithatë, ai ka thënë se siguria e qëndrueshme në Kosovë në fund të fundit varet nga një zgjidhje politike. Për këtë arsye, ne vazhdojmë ta mbështesim plotësisht dialogun e ndërmjetësuar nga BE-ja për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës. Ky është kuadri për të gjetur zgjidhje për çështjet e pazgjidhura, duke respektuar të drejtat e të gjithë komuniteteve, ka deklaruar ai. Komandanti I KFOR-it, cilido që është ai, takohet në baza të rregullta me shefin e ushtrisë së Serbisë si një detyrim që rrjedh nga marrëveshja e Kumanovës, e cila I dha fund luftës në Kosovë në qershor 1999. Sipas Ulutash, që ka drejtuar trupat e NATO-s në Kosovë edhe në një mandat më herët, KFOR-i ka ndërtuar një nivel të mirë bashkëpunimi me ushtrinë e Serbisë. Kjo është rezultati disa përpjekjeve, përfshirë kontakte të rregullta ndërmjet shefit të shtabit të përgjithshëm të ushtrisë së Serbisë dhe komandantëve të KFOR-it. Siç e thash më herët, kam zhvilluar një marrëdhënie të shkëlqyer pune me generalin Mojsilović. Pres me interes ta thellojmë më tej këtë bashkëpunim, pasi në fund të fundit ndihmon në ruajtjen e stabilitetit rajonal, ka thënë ai në intervistën për mediat serbe. Serbia do të zhvillojë një ushtrim të përbashkët me NATO-n në maj. Ulutash ka thënë pas takimit me Mojsilović që KFOR-i nuk do të jetë pjesë e tij, ndërsa ka përmendur se ky ushtrim do të zhvillohet në përputhje të plotë me politikën e deklaruar të neutralitetit ushtarak të Serbisë.